Prej vitesh, formularët e regjistrimit për të votuar në New York ofroheshin në disa gjuhë me synimin që procesi i regjistrimit të bëhej sa më i hapur dhe më i thjeshtë edhe për komunitetet e ndryshme të këtij shteti me një larmi të madhe imigrantësh. Fal një nisme të re, formularët për këtë vit zgjedhor janë ofruar edhe në 6 gjuhë të tjera, ndërto edhe në gjuhën shqipe. Antari i Asamblesë Shtetërore të New Yorkut, Mark Gjonaj, i cili ka punuar prej vitesh që formularët e regjistrimit të ofroheshin edhe në shqip, thot se nisma e re ndihmon për një mobilizim më të madh të shqiptarëve për të votuar, duke hapur procesin edhe për ata që pengoheshin nga problemet e gjuhës. Zoti Gjonaj bisedoi nga New Yorku me kolegen Ardita Dunellari. Mirëmbrëma, thank you for having me on again, Ardita, on Voice of America. Let's go straight to the initiative. Zoti Gjonaj, të flasim për nismën për cilën ju keni punuar personalisht për ta miratuar. Çfarë pritet prej saj? As to what we are to expect of it. Well, it's exciting that the Albanian. Jam i gëzuar që gjuha shqipe është tani një ndër 6 gjuhët e reja në të cilat ofrohen formularët për regjistrimin e votuesve. Është një moment për të shënuar për komunitetin ton, pasi për herë të parë mund të regjistrohesh për të votuar në gjuhën shqipe. Kur e krahasojmë me grupet e tjera etnike si italianët dhe grekët, të cilët kanë qenë në këtë vend për një kohë shumë të gjatë se ne, ky fakt e bën këtë një moment krenarie për ne dhe ndihmon për ruajtjen e thesareve kombëtare, gjuhës dhe identitetit kombëtar. Huge and proud day for us. And how did you come about this idea? Was there Si lindi kjo ide? A kishte presion nga komuniteti për këtë nismë? Well, these things don't happen on their own, and certainly it was a push on my part for many years when. Këto gjëra nuk ndodhin vetvetiu. Unë bëra shumë punë prej vitesh kur mësova se formularët e regjistrimit ofroheshin në disa gjuhë dhe mendova se do të ishte shumë mirë që edhe gjuha shqipe të shtohej bashkë me gjuhët e tjera. Bëm shumë punë dhe propozimi u pranua pas shumë vitesh që u angazhuam për të shpjeguar nevojën për formularë në gjuhën shqipe. Bashkia si dhe bordi zgjedhor më në fund e kuptuan se ky do të ishte një element thelbësor për të përfshirë të gjitha etnit dhe të gjithë komunitetet. Kur flitet për nevojë, në çfarë përqindje komuniteti shqiptar amerikan do të shfrytëzonte këtë formular në gjuhën shqipe? Avail itself of this opportunity. Well, we don't know the percentages, but certainly this is about making voter registrations easier. Nuk i dim përqindjet, por nisma synon që ta bëjmë më të lehtë regjistrimin për të votuar. Nëse gjuha bëhet pengesë për regjistrimin, është detyra ime dhe e të tjerëve që t'ia bëjmë sa më të lehtë komunitetit mundësinë për të votuar. Nuk kërkuam diçka që nuk e kishin komunitetet e tjera. Kërkuam që të luajmë me të njëjtat rregulla. Don't have. We're just asking to be on the same playing field. Learning English is one of the Mësimi anglishtes është një ndër kërkesat në provimin e shtetësisë. Përse një pjesë e këtij komuniteti ndeshet me këtë vështirësi për të përmbushur një formular mjaft të thjeshtë regjistrimit për të votuar? Well, I fully support the notion that everyone should learn the English language, especially. Mbështes plotësisht idenë që të gjithë duhet të mësojnë anglisht, veçanërisht ata që bëjnë shtetas amerikan. Por këtu po flasim që të zbatojnë të njëjtat standarde dhe të ofrohen të njëjtat mundësi edhe për shqiptarët. Përse komuniteti grek apo italian apo hispanik të ketë mundësi të regjistrohet për të votuar në gjuhën e tij, por jo shqiptarët? Ky është argumenti ynë. Shpresoj që të gjitha etnicitetet do të jenë në gjendje të mësojnë anglisht dhe të marrin pjesë në procesin e votimit. Por e rëndësishme është që ne nuk po kërkojmë asgjë më tepër se sa etnicitetet të tjera. Nëse pengesa është gjuha, nëse ka njerëz që e dinë gjuhën, por nuk ndihen të sigurt kur e lexojnë gjuhën, dhe nëse kjo nismë rrit numrin e njerëzve që dalin për të votuar, unë mbështes plotësisht, jo vetëm për komunitetin shqiptar, por për të gjitha etnitë. I embrace it not only for the Albanian community, but for all ethnicities. Mr. Gjonaj, how informed, how involved is the Sa i angazhuar është komuniteti shqiptaro-amerikan në jetën politike, në marrjen e informacionit mbi kandidatët, mbi procesin politik dhe për temat kryesore? Well, I think when it comes to the Albanian community, I've never seen them this excited or energetic. Për sa i përket komunitetit shqiptar, nuk i kam parë asnjëherë aq të gëzuar dhe të mobilizuar që të angazhohen në zgjedhjet presidenciale, kur ndjek bisedat mes tyre. Patjetër duhet të nxisin pjesëmarrjen në votim, por ka rëndësi edhe për kë votojnë, pra zgjedhja e kandidatit të dur është pjesë e procesit. Misioni numër 1 është që komuniteti të mësojë sa më shumë për kandidatët dhe për politikat e tyre specifike, dhe më pas është pjesëmarrja në votime. Ne nuk do të njihemi si komunitet nëse nuk bëhemi pjesë e këtij procesi politik.
Shtetësia amerikane shoqërohet me një përgjegjësi të madhe. Për individin që merr pasaportën blu, që ofron mundësinë të shkosh dhe të vish sipas dëshirës në Shtetet e Bashkuara, kjo e drejtë shoqërohet edhe me përgjegjësinë që të marrësh pjesë në procesin politik, duke votuar, duke angazhuar, duke ngritur zërin. Ky vend ende beson në parimin që çdo vot ka vlerë, pavarësisht nga pozita që ka personi që voton apo se cilin kandidat mbështet ai. Regardless of what position or what candidate you support. And in this country it's pretty simple to get involved. Procesi i regjistrimit është mjaft i thjeshtë këtu në Shtetet e Bashkuara. Tani që New Yorku e ofron formularin edhe në shqip, na shpjegoni ju lutem se çfarë do të bënte një individ që regjistrohet për herë të parë? To register and vote in the November elections. Well, first of all, it's exciting. And I hope that the excitement is... Së pari është një moment për të festuar. Shpresoj që komuniteti shqiptar e kupton se çfarë përfaqëson ky moment. Fakti që regjistrimi tani mund të bëhet edhe në gjuhën e tyre dhe shpresoj se kjo do të tërheqë një numër më të madh njerëzish për të regjistruar. Këtë të premte më 14 tetor është afati i fundit për të regjistruar në internet ose për të dërguar me post formularin. Këtë mesazh duam t'ia përcjellim komunitetit, pra kanë alternativa për regjistrim. Mund të shkojnë në internet vote.nyc.ny.us. You can register to vote online. Mund të regjistrohen online ose mund të marrë një formular tek zyrat e autoriteteve lokale apo tek zyrat e bordit zgjedhor. Mos e humbisni këtë mundësi, përndryshe nuk do të mund të votoni në zgjedhjet e nëntorit. Mr. Gjonaj, congratulations on this successful initiative. Zoti Gjonaj, përgëzime për përmbushjen me sukses të nismës suaj. Faleminderit për bisedën. Thank you, Ardita, and thank you, Voice of America, for keeping our community so well informed.